kryeministër i Shqipërisë. Pas 5 ditësh vendi do të jetë pa kryeprokuror të përgjithshëm për shkak të mbaruar mandatit. A keni ju një zgjidhje për të mos e lënë vendin pa kryeprokuror? Dhe një pyetje për kryeministrin e Kosovës Haradinaj. A keni influencuar ju politikisht që kundërshtari ju politik Albin Kurti të arrestohej sipas kërkimit pretendon për vendosje? Faleminderit. Çështja e prokurorit të përgjithshëm nuk ka qenë në agjendën e bisedimeve me kryeministrin Haradinaj. Po, edhe këtë tjetra që kemi diskutu me kryeministrin Rama, vetëm ju tham 2-3 fjalë të kujdesshme. Kosovë, demokracia është shumë e gjallë, kishim një dinamik shumë fuqishme në kundërshtim në disa marveshjeve të konsiderume, damshme dhe të rëzikshme. Kemi pas pashtu disa dalime atëhere, edhe tani kemi ato dalime, pra përgjigjen dhe i gjyqësorit. Kundërshtimi politik është një tim, përgjigjen dhe i gjyqësorit një tim. Mendoj që Kosova po dëshmon se gjyqësori është kredibil, pra vendimet kanë dhënë shumë vendimet gjyqësorit në këto kohë, kanë dalë me qenë po e quaj ashtu drejta e duhura dhe unë s'muj me i komentua ato.